Hoxhë, më tregon një lutje për ta lutur Allahun të më bashkojë me njeriun që dua për bashkëshort. Të lutem. Nuk ka lutje të veçantë, lutje ekstra që po e bëre këtë lutje, ti menjëherë ki mu bashku me ta. Se po të ishte ashtu, atëherë do t'i ndryshonim të gjithë rregullat e lojës. Mirëpo, nëse vetëm duhet patjetër dhe është mrena hallallit kjo ti që po e përmend, themi lutu veç në këtë formë, o Allah, nëse është ma hajr për mua, për dynjanë edhe ahiretin tim apo për dynjanë dhe fenë time, me u bashku me filan personin, na bashko. Nëse është ma sherr për mua, për dynjanë edhe ahiretin tim, me u bashku me ta, atëherë më largo prej tij. Pra leje në dijen, dëshirën e Zotit se Ai e di çka është ma mirë për ty e çka ma keq. Në momentin që e bën këtë dua me sinqeritet, çdo herë, rregullisht, edhe pastaj bëhet apo s'bëhet ti rri rehat.